alzar un po' il gomito është të pish më shumë se ç'duhet. Në rregull. Pra, pse janë të rëndësishme këto shprehje? Këto shprehje janë të rëndësishme se na ndihmojnë ta mësojmë më mirë gjuhën, ta flasim më mirë gjuhën. Pra, kur na thot dikush tjetër, "Ej, hai alzato un po' il gomito oggi, mi sembra?" Ose "Hai alzato un po' il gomito oggi, eh?" Pra, paske pirë çik më shumë sot, ne ta kuptojmë, mos them ç'a gomito, ç'a lidhe ka gomito. Në rregull, pa ta kuptojmë se duhet të folur për pirje. Atëherë, sot do marrim dy shprehje, shpresoj të keni dëgjuar. Kemi shprehjen "Ho bisogno", "Ho bisogno di" dhe "Ho voglia di". Ho voglia di. Ho bisogno. Bisogno viene una foglia bisognare, che esce ne voli. Curse, ho voglia, una foglia voglio, dua, desiroi, cam chef. Ho bisogno di, cam ne voi per, mo ne voitet. Ho voglia di, cam chef per, dua. Atere, gjithmonë na shoqëron me parafjalën di. Mos harroni, pra gjithmonë me parafjalën di. Kur të thoni të shprehjen, gjithmonë do ta shoqëroni me parafjalën di. Pra, ho bisogno di. Ho bisogno di un caffè. Ho bisogno di andare al bagno. Pra, shkoj në bagno. Ho bisogno di un fazzoletto. Ho bisogno di soldi. Pra, kam nevojë për para. Ho voglia. Ho voglia është kur e bëjmë dëshirë këtë gjë. Ho voglia di un caffè. Pra, shikon si ndryshon konteksti. Kur e keni të nevojshme, që në qoftë unë nuk e pi, nuk qoftë do të na gjumi, ho bisogno. Kur të dua për qef, ho voglia di un caffè. Ho voglia di un gelato. Në rregull, ho voglia di uscire. Ho voglia di divertirmi, pra kam qef të zbavitem. Pra, jo vetëm vetë e parë, po do ta them edhe vetët e tjera. Ndonjëherë studentët gabojnë, kujtojnë se flasin vetëm për vetën e parë dhe nuk e çojnë vetët e tjera. Pra do ta çosh edhe vetët e tjera. Pra, ho bisogno, hai bisogno, ha bisogno. Abbiamo bisogno, avete bisogno, hanno bisogno. Në rregull, mund të vijë në formë pyetje. Hai voglia di uscire? A che dëshirë të dalësh? Che qef të dalësh? No, por shumë ose si? Voglio, varti për si pas përgjigjes. Si voglio, ose si voglio,